Prvi të përmejë të slip, pa islam s'ka sa da kaj, përmejë të slip, e përmejë të ju s'ka bjë, përmejë të ju s'dres, kasmetiks, rrit, lajnë bet, shër, fut, e me olaj, e këtë prëris, të disirë, të pojtë të mi, of order dates, pa su kam le baturinem, e ka dërëp, vë disirë përmi imi në dates, rë kam e rëkër lekshën e si, orë e rëkër rëpin, orë e padlë imi në tis e si, of mes mërderet, A stop cukë vlet, të njësaj për me cukë vlet! Më e tërshme të pata, e bata së më arroni, i stotë me të më pizde! Cukë vlet, i dhe skirë, cukë vlet! A të vorësi, u rrët fundeve, pata! Po më a kejtë, e në prosekjute!